Reparti Spitalori Leskovikut ka marrë furnizimet e duhura me medikamentet e urgjencës për të përballuar rastet që mund të paraqiten. Sipas kryeinfermierit Argent Shabani, Spitali Leskovikut prej vitesh tashmë funksionon vetëm si shërbim urgjence dhe prantij janë të gjitha furnizimet e medikamenteve të urgjencës. Ndërkohë ai tregon se për rastet më specifike bashkëpunohet edhe me Spitalin e Ersekës apo edhe me Tiranën ku dërgohen rastet më të vështira. Në repartin spitalor të Leskovikut, medikamentet e urgjencës janë të gjitha, nuk mungon asgjë. Kemi, do me thënë, i kemi pasur vazhdimisht, nuk nga ka munguar asë një loj medikamenti. Staf infermerior mjekët gjithë jemi gati për përbaluar çdo situatë që na paraqitet. Në repartin spitalor të Leskovikut punojnë 7 infermier, një krye infermier dhe një mjek urgjence, të cilët mbështeten edhe nga 2 mjekët e familjes së qendrës shëndetësore që kryejnë shërbimin e rojes. Rastet që paraqiten pranë këtij reparti janë të pakta, me vetëm 30 raste të trajtuara gjatë muajit që kaloi dhe vetëm 9 të tjera, të cilat janë trajtuar në terapinë ditore që funksionon pranë repartit spitalor të Leskovikut.